duaj që ndalemi pak tani tek opozita, tek të gjitha debatet që ka sjell 4 gushti, datën, vetë opozita duket e pak kënaqur sa i takon procedurës, pak të thotë deri më tani, ndoshta duhet pritej vendimi që do të jepet nga gjykata kushtetuese për çështjen e Belerit, posa ka që edhe një ankimim që avokatët e tij kanë thënë që do të kenë edhe në komisionin ankimimeve dhe sanksioneve, në komisionin qendror të zgjedhjeve. Në gjykimin tuaj, duhet pritur vendimi i gjykatës kushtetuese dhe mbi të gjitha pse po reagon opozita kështu? Duket si e papërgatitur për zgjedhje. Për cilën çështje pyetet në gjykatë kushtetuese? Për çështjen e Belerit, për mandatin. A, për mandatin. Po. Sigurisht që nuk duhet pritur procedura administrative dhe kushtetuese nuk parashikon rastet kur zgjedhjet e parakoshme të ndërpriten dhe të pritet procedura e gjykimit në gjykatë kushtetuese. Ju thash që ka dy shkaqe tashmë ligjore, një vendim penal, por ka edhe një vendim të mandatimit në Parlamentin Europian. Ka dy shkaqe ligjore kushtetuese që Fredit Belerit i ka marrë fund mandati si kryetar bashkie dhe në atë bashki duan shpallur zgjedhjet. Nuk ka asnjë klauzolë ligjore apo procedurale që një proces në gjykatë kushtetuese të ndërpres apo të pezulloj zgjedhjet. E kuptova. Mirë.